për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. 11 ushqime të pasura me fibra. Fibrat ekzistojnë në fruta, perime dhe mish. Disa ushqime përmbajnë shumë më shumë fibra se sa të tjerët, duke i bërë ato ideale për njerëzit me probleme të tretjes që kërkojnë një zgjidhje dietike. Bizele. Bizelet janë një mundësi e shkëlqyeshme për rritjen e marrjes së fibrave. Ka shumë mënyra për të përfshirë bizelet në vakte, përfshirë shtimin e tyre në supë ose përdorimin e tyre si një sallatë të mirë. Përveç se janë një burim i mirë i fibrave, ato janë edhe plot proteina dhe lëndë ushqyese të tjera të rëndësishme. Një filxhan bizele mund të shtojë më shumë se 8 gram fibra në dietën tuaj. Bizelet e ngrira janë aq të shëndosha nga pikpamja ushqimore, sa të freskta për sa kohë që nuk ka salca apo aroma të shtuara. Brokoli. Brokoli është një nga perimet më ushqyese. Si kërcjelli, ashtu edhe kurora, përmbajnë fibra, më shumë se 5 gram në çdo filxhan. Brokoli është një meze e lehtë gjatë gjithë ditës për të shoqëruar me një zhytje të shëndetshme. Brokoli i zier humb pak nga përmbajtja e fibrave, por është akoma i dobishëm. Fiq. Fiqet e thatë kanë vetëm rreth 15 gram fibra për filxhan. Ndërsa ato nuk kanë aq shumë vlera ushqyese shtesë sa ushqimet e tjera në këtë listë, megjithatë, fisht janë një mënyrë e shkëlqyeshme për të diversifikuar marrjen tuaj të fibrave. Manaferrat. Manaferra dhe mjedrat mesatarisht 8 gram fibra për filxhan, ndërsa luleshtrydhet kanë rreth 3 gram. Këto meze të ëmbla me madhësitë e kafshimit janë një mënyrë e shishme për të rritur marrjen e fibrave. Manaferrat janë një burim i mirë i manganit. Drithrat. Jo të gjitha drithrat janë krijuar të barabarta, por shumë marka janë të pasura me fibra dhe lëndë ushqyese. Kur bëni bazaret për ushqimet e mëngjesit, qëndroni larg drithrave me sheqer me përbërës të tjerë të pashëndetshme. Në vend të kësaj, kërkoni drithra me të paktën 5 gram fibra për filxhan dhe më pak se 5 gram sheqer. Shumica e këtyre rendisin përbërës si krunde dhe drithra të tjera. Fasule. Pothuajse të gjithë dinë që fasulet janë të pasura me fibra, por jo të gjithë janë të vetëdijshëm për sa të larmishme mund të jenë. Mund të ketë një profil të aromës së fasuleve për çdo shije. Fasulet e zeza bëjnë mbushje të shkëlqyera të sallatave, dhe fasulet e veshkave janë një shtesë e thjeshtë për supë, zierje dhe sallata. Fasulet e bardha janë një mundësi për humus dhe zhytje të shëndetshme, të pasura me proteina. Thjerzat. Ashtu si fasulet dhe bizelet, thjerzat janë një ushqim i vogël që mund të bëjë një ndikim të madh në dietën tuaj. Varieteteve të shumta i japin një gamë të gjerë pjatash, përfshirë supat dhe zierjet. Ato gjithashtu mund të përzihen me oriz ose proteina për të krijuar një pjatë kryesore të pasura me fibra. Sa fibra përmbajnë thjerzat? Ata renditen afër kryet të kësaj liste, me 16 gram për filxhan. Kjo është më shumë se 60% e shumës e rekomanduar ditore për shumicën e njerëzve. Avokado. Shumica e njerëzve e duan guacamolën, por a e dini se është një burim kryesor i fibrave? Vetëm gjysma e një avokado përmban gati 5 gram fibra. Fruti i but gjithashtu përmban shumë yndyrna të shëndetshme dhe lëndë ushqyese të dobishme për gjithçka, nga shëndeti i flokëve deri tek shëndeti i zemrës. Provoni të shtoni feta në një sanduiç ose sallat për një mënyrë të thjeshtë për ta përfshirë atë në dietën tuaj. Dardha. Dardhat shpesh neglizhohen në favor të frutave më të njohura si mollët dhe bananët, por ato janë një nga mënyrat më të ëmbla për të shtuar fibra. Një dardh mund të përmbajë 6 gram fibra përveç lëndëve ushqyese të tjera të vlefshme si vitamina C. Ajo gjithashtu mund të ndihmojë në shëndetin kardiovaskular, të ulin inflamacionin dhe të ndihmojnë në stabilizimin e sheqerit në gjak. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.